Për pak do ta shikoni se ku kemi ardhur. Po ndërkohë marrim gjërat që kam sjell nga shtëpia këtu. Ja futi me ujë njëra atje, nuk e di. Ose njëri. Ose njëri. Mos kemi ngatruar shpimën. Mos kemi ngatruar kati. Dhe mirë se erdhëm në një tjetër video. Sot e pat nga hyrja që ka marrë tek shtëpia e Evës. Po Eva, që kemi? Mirë. Ku ke humbë, gocë? Si jeni ju? Ti dhe familja jote madhe. Jemi shumë mirë, familja është e jona, se njerëzit të duan shumë edhe ty. Por njerëz Eva na ka tradhtuar. Doni ta dini pse? Unë i them, hajde Eva të bëjmë video, hajde Eva të bëjmë video. Po Eva, jam shumë e zënë. Wow. Sepse kam filluar punë. Bravo. Eva ka filluar punë në profesionin e saj, se do më pysin qa profesioni ka, si ekonomiste, ka filluar punë këtu në Shqipëri, prandaj ka qenë e zënë gjatë javës, por ka të shtunë të djelë pushim, edhe festat i ka pushim, kështu që do ta kemi Evën pikërisht në këto ditë. Nuk do e lej fare me Andin, me familjen, por do ta sjell këtu tek juve, siç ka vendosur që Eva të vi sot edhe të bëjmë me neve këtë videon që ju e keni kërkuar kaq shumë edhe në ëndër më dilte, a disa ushim ha një ditë, A disa ha një ditë ushime. Një ushim të caktuar. Vetëm një ngjyrë. Okay. Po, kështu është. Dhe tani do filloj me njëherë, po unë burkose duhet të dalim, do ta organizojmë pak më ndryshe këtë video, më argëtuese për ju edhe për ne njëkohësisht. Tani si do ta bëjmë ne sot këtë videon? Hapi parë do zgjedhim ngjyrën. T'ju tregoj se si i kemi menduar ne ngjyrat. Atëherë, pjesë e lojës do të jetë ngjyra kuqe, që unë e kam veshur dhe uroj mos ta ndryshoj, më bie kuqja, se mendoj që kam më shumë mundësi për të ngrënë ushqime, kam përshtypje. Po, ka më shumë. Ka, është domate, ka mollë. Edhe jeshilja ime. Jeshilja. Kemi tjetër, na jep këto. Këto janë bukra, ndoshta mund edhe të na bien këto. Këto janë figurante, por është pak vështirë të gjesh ngjyrë. Ngjyra, po. Kemi menduar ngjyrën lela, e kemi marrë edhe këmish, ngjyrën e verë, ngjyrën portokalli, ke dy modele portokallish. Po, po njëra është na bie. Okej, portokalli. Dhe rozën. Dhe ngjyrën roz. Qa ushimi ka roz? Nuk të them se mund të bie ty. Okej, njëra nga këto ngjyrat do tjetë pjesë e lojës, kështu që filloj me njerë me përzjedhja. Okej, po i marim këto? Okej. Okay. Sili letrat. Marim letrat, filloj me këto letrat me këto. Okej, okay, i kam këtu të pesta ngjyrat. Po unë që i shikoj ngjyrë. Më falni. Ashtu ke që po bërë. Okej, do t'i përzjej, nuk do t'i shikoj. A qa shikon ti? Po nuk do këta zio! Oke. Këse se përgjë shumë? Jo, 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 që ti përzi jam njërë dhe i fe. Jo, nuk ju pash. Oke. I pash, po i kënë tani ato. Oke. Tani, zhjith një ngjyreva, në që kam respekt për ty e parë. E verdhë! E verdhë, oke, tani është rada ime, do ti përzi është ti se? Pa. Unë të them të drejtë, nuk është se kam një... një ngjyrë, me të që edhe po, mëraj, kuqe dhe fati madhë. Portokalli! Portokalli, qdo të djenë, ora! Okej, okay, atëhere, mora për t'i heqim këto tjera. Pa. Kjo është veshja ime, kjo është Evës, fillojmë tani një, okay, dy, tre. Okej, dy, tre. Ma nuk u bëka. Jemi gati, më falni nëse unë ju vras syt, unë jam gjyra portokalli sot. Unë jam e verdha. E verdha je gjelos, Eva? Oh. Tani na mungojnë aksesorët. Do vëm do i vëz në i që? Unë i kam dhe një palp, janë dhe i gjel. Gollit. Okay, do me thonë një... shkon me të verdhën. Shkon. Unë kam marrë me vete edhe kutin e vëz vetë mi, kështu që po zinë një palp portokalli edhe... Ikim. Ikim. Jemi në dilemi midis këtyre dy palve. Këto kanë pak portokalli këtu, ndërsa këto janë si në kaf. Por kur i shef? Gjajnë si portokalli, jo?
Vem pak më shumë. Okej, okay, po vë këto sepse portokalli nuk kisha. I kam vendosur edhe vëthët. Eva ka një pal gol të vegjël, un këto kafe dimërore. Ka mosh mundësisht. Gjithsesi, jemi përshtatur ngjyrave. Tani le dalim jashtë, hajdeni me ne në ndalesën tonë të parë. Ti ja tregoj këtë se si ja tregova. Kjo është çanta ime për sot, se çanta është e Evës, po jam kombinuar bukur. Ju pëlqej? Po, kjo dhe është ti kombini... Qa duhet? U, këtë! Kjo është çanta ime, duhet ta heqim tani. Jam gati, zemi. Okej, tani e kompletuar. Për të ngrën, për të knaqër sot. Gjithë ditë. Let's go. Do e tregosh edhe ti lukun të? Pa. Se ke kombinuar dhe ti një çantë me çantën tënde me veshën tënde. Hajde. Jepi Eva. Kjo është çanta ime. Okay. Që është kombinuar me veshin time. Bravo. Se nuk e kam kombinuar dot, por po e heq, po e fsheh. Po gjë që nuk e kemi të kombinuar do ta fshehim sot. Futu zemër dhe le të nisemi. Let's go. Si po e mbek të çantën si çantë kukullë. Gati. Jemi në Shqipëri edhe ka gropa. Po, mi që ti bëjmë. Okej. Po edhe kemi këtë gjëmë këtu që në pengon. Në pengon. Nuk në tregon veshjen. Shtu të ti. Rim kështu. E ba rim kështu edhe du kemi. E, jenë ti mono gotë. O gotë po eci me 10 në orë vetëm që kësaj. Mos të pi. Jemi në ndalesën e parë. Kemi ardhur të marrim një pije, do ta nisim me pije ditën sot, pije frutash, edhe duhet një portokalli të lutem edhe një e verdh. Portokalli besoj se kemi thjesht, po të verdhën si do e bëjmë? Mango me portokall ose mango me mall? Jo, duhet vetëm e verdh, gjërat verdha. Po është mango është e verdh, po pra lëndri. Mango është shije jashtë. Po pra quaj? Jo, lëngu do shohim nëse do shohim. Okej, okay, mirë, le ta bëjmë lëngun. Edhe pipin e verë. Po pres. Prit. Dhe të pres të nga në. Ndejt. Hajde, mere të ndë. Para se qëmë të ndalesa tjetër, ti vendosim këto pjet në makinë. Edhe ti konsumojmë të dyja bashkë. Vendosa atjet e tjetra. Okej. Okay. Sa bukur jemi bërë me këto ngjyra. Morëm edhe ëmbëlsirat. Po, në zëti kësha bërthojnë të verdhë? E, deri aty nuk arritëm, kështu që jemi mirë për momentin. Okej. Okay. Që të regojmë se qëfar morëm. Kemi marë ëmbëlsira, unë gjyrë portokalli, është kjo këtu, korne quhet, me diçka brënda. Njerëz, më ka rënë një ngjyrë shumë e vështirë sepse unë nuk gjej asnjë gjë. Tregoje që nuk gjej asnjë. Po, mezi gjetëm në fakt. Nuk ka. Kishte. Unë kam marrë këtë gjën e verdh. Po, e verdh gjasme, po e ka spërkatur me ngjyra. Ka dekoruar e dira ama. Po, i ka vënë një lule pranvere të bukur. Okej. Okay. Po, me një lule pranvere. Fillojmë tani edhe. Cheers. Unë s'di ta hanë këtë, si ta hanë këtë. Mmm. Unë duhet ta thyej. Si ta thyej? O thyë? Sa më të rëmbi? Qa ka brënda? Ka krem. Provoj njërë? Shumë e madhe. Pas ka dhe një një lila kjo brënda. Mm. Do shtë është e qelë. Mm. Pa jo pa. Wow, vejla u këtë. Edhe unë. Kjo shumë e madhe. Duke që jam shëndoshur shumë këto ko. Se më rëzjerë është të maku i mbaroj të gjitha. Oke, okay, unë për e bëj pauzë. E shishme? Mhm. Të afroj. Eva duhet të ngrësh. Eva ndërko për përpiqe të regulloj këtë se dilen dhe e ullë, bravo. Duhet të afroj këtë gjën para. Ngrije njërë këtë, po na vinë mish në video me qëra fjala. Ngrije, ngrije aty. Po, basta, basta. Ua, po ngrit shumë. Erdhen. Hapim dyre. Jepi. Oh.
Ua, po këto. Hajde. Kujdes. Edhe në të zhe që këtë kondicionerin, o, gigant. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në video. Keni munguar prej shumë kosh. Kështë e u gjithë. Kështë një kënajsi, që e rimarë në pjesë. Andi, përshëndetje pak në djekësit. Ndisë që kondicionerin të plasën. Përshëndetje të gjithë fansat edhe. Nuk doam të jeshim të këmisha që jenë t'i bajnë. O, Mauricio po do ashu. Do bën zhubra ato pastaj. Ja, hajde urlu ti mbrapa edhe mbaj pastaj. Unë jam në video, sot. One hour later. Ku do vemi? Dollëm mbrapa në makinë. Ja edhe këmishat këtu bashkë me mua. Jemi gati për drek. Jemi gati. Këtë restorantin e ka gjetur Mauricio dhe Andin. Po ne do ham vetëm ato gjëra që kanë gjëra tonë. Nuk do ndërhym të kjo pjesa këtë. Ne na duhet ushqim portokalli për mua. Nuk e di ndonjë sugjerim? Pa tjetër, me të se taliatini bolognese do ishte perfekte. Okej. Nërsa për vajzën e verë. Ka ushqim të verë? Pa tjetër që kemi dhe ushqim. Raviolin do të sugjeroja vajzës. Që vjen me ngjyrën e shafranit e verë dhe e të shumë shumë. Po për të pyrë? Për të pyrë për sëri me ngjyrën. Po. Ndërsa dhe për vajzën. Pa tjetër, edhe të ushqim të Ose limon sota, po. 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 Ose limon sota, do thoni ju për ku u bë kjo. Ka bura shpia. Erdi edhe porosia jon. Kjo është e imja. Faleminderit. Faleminderit. Ndërkohë që ne ham ushqimin tonë me gjëra, vjen një era mish këtu. Sa bukur ta ka bërë ti të verdhë, ka bërë komplet. Shumë e shijshme kjo. Kjo pjata ime quhet tagliatelle me bolognese, edhe ishit të bëra vetë. Kjo pasta ishte e bërë këtu, në lokali, jo e dachme. Mjë mjë? Aha. Në gjurë të tjyrë dhe i hangi. Ka mollë portokalli. Sa për ka ardhur e mbëllësira, pjata është një mix më sakt, edhe kjo vajza është përpjekur që t'na i bëjnë edhe me ngjyra tona. Unë shikoj që për Evën është kjo. Edhe cheesecake-u me limon. Kurse për mua kjo, besa. Edhe kjo. Edhe ajo, sepse po. Sepse është krem me portokalle. Okej, okay, na bëftë mirë. Kemi ardhur në supermarket, sepse pas drekës duhet mendojmë pak edhe për darkën. Nuk do marrim gjëra të rënda, po do marrim snacks. Me qënë se sot e kemi prishur më ushqimin, ta prishim tamam. Kush do filloj e para, se njëra duhet në baj kamerën. O, ti po? Filotim. Jo, filotim më mirë. Hajde, shpejt, një, dy, tri, su. Jepi. Jam blu. Është portokallim, duke. Është blu brënda. Duhet e verdhe, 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 verdhe. Jepi, shpejt, nëzita. Po këtu qa do? Magi? Do na bësh në i sup të verdhë, tak. Ja, ja, ja. Në ananas. Okej. Me djath. Ja. Qajnë të jeshëm shumë duar. E verdhë, nuk ka problem. Qitos. Rindej. Jepi, jepi, jepi. Natës të jam për birë. Po kjo a quhet? Jo, nuk quhet. Se? Se është verdhë. Okej, okay, vetëm kjo, portokalli. Okej, okay, lera të. Po të brunda portokalli. Okej. Okay. Të përgjë. Hajde. O Eva, ke ketchup? Jo, nuk e bua. Ke pijet, verdhë? Jo, jo, e piva. Pive apo more? E more. Haribo, okej.
ke banane këtu? Ja, mora një. Okej. Jo, ato janë gjyra, gjyra brënda. Do ha vetëm të verdhen. Merë një stikjoj dhe ha vetëm të verdhen. Okej. Jemi rikthyer në shtëpi, unë bashkë me Evën, e nisëm videon të shtëpia jote dhe ta përfundojmë këtu. Këtu të shtëpia ime. Tani, gjitha gjyrat që kemi bler i kemi këtu. Kemi bërë shumë grumbull. Edhe, këpit, do t'ja pjatë. Okej. Do marrë dy pjata, apo do ato pjatat e Australisë. Të Australisë? Ti s'ke parë videon ti me... Turp, turp, turp! Shikaj ka parë! A, të që t'i kështë sjellë Klajdi? Po pra, pas t'ja parë. Jo, këtë, këtë. Po t'ashtë, që Australisë? Do marrë pjata, do t'i ndajnë gjyrat, të gjitha qarë kemi vjerë unë edhe që ka vjerë Eva, edhe do bëjmë një pjatë, edhe do t'ja të regëm juve. Kjo është e jonja. Kjo është e jonja. Okej, fillem t'a bëjmë pjatë në patim. Okej, fillem, bëjë bëjë. Ua, do li e verdhë kjo. Ska gjë, ska gjë është... E ka marrë këshu me pjeshk, edhe do li e verdhë. Do bëjmë një pjatë të verdhë, edhe pjata ime do t'ja të portokalli. Qikojmë kush e dekoron më bukur pjatën. Dhe pjata do të shoqërohet me një fier. Quna i dëshironi këto blute dhe dzezat? Jo. E me ndërëm si janë. Jo, s'no. Kora i ndolla? Do më shumë karamele. Jo, s'ka. Më ndoj që mbarova dhe do të shoqëroj me Fanta, më ndoj. Pse nuk po e pi, edhe pse është portokalli. Qa përve? O, sa të mira. I morëm ca patatina tivës 200 lekëshe. Po gjëja shumë shishme. Got. Got. Ua, got vere. Got vere, edhe pse nuk është për kërpje tona, të duket bukur. Se këto gota nga gjende në shtëpi urdhëro. Ua. Bakë të joni darkës. E kemi prishur komplet me ushqimin. Por është tjeshtë për vitën sot. Jemi gati. Tja të regim pjatën. Kjo është pjata e verdhë. Edhe kjo i një nuk duket shumë. Kjo është pjata ime portokalli. Ne sot gjithë ditën kemi bërë cheers. Cheers. Po ne qa pojmë këtu se ose kuptoj. Iku në audienca. E ju jeni ata që ju kemi dhëmë 5.000 lekëshin për duar të rkitje. Pa. Ua, më kështë dhe bananen. Kam edhe bananen, kam dy banane. Kam edhe këto? Ty të regoj pak se qëfar ka pjata ime. Ka Pringles, ka... Nacho. Nachos. Ka Cheetos, ka karamele, gelatin, është kjo këtu. Ka edhe M&M's, vetëm portokalli. Okej, që të regoj dhe unë? Po. Tira? Pjata ime, ka Cheetos të verdhë. Ka këtë patatin të shilekshë. Kjo patatina ishte kjo këtu. Në nduam që ishte diçka e lirë që thjesht do na duaj për ngjyrë. Por doli shumë e shishme. Kam Haribo, kam e M&M si në verë. Qibuk i thëshit, një themin e. Qibuk? Qibuk. I kem që sticks, pa, quen. Me djath. Këto kam unë. Të mendosh që ne kemi munguar për cakon në Shqipëri, sot vërtet jemi qmalur me snacks shqiptare, do thoja unë. Të fëmiris tonë, madje. Unë vetëm po hapë, edhe pare dhe që duhet të flasë para kamerës, Po gjithë se si mendoj që i ka arë fundi kësaj videos, ora ata një është 7:25, vazhdo një va bënë ëkrën, këtu të veshim, dhe mendoj të ambyllin videon për sot, nuk e di nëse kjo video ju ka pëlqyer apo jo, jam shumë kurioze të ma shkruani në komente tuaja, të më thoni nëse këto video janë bukura, nëse do t'ju pëlqej, nëse do t'ket shumë komente edhe like kjo video, qëfar do t'bëjmë ne? Ati dhe të ndë. Po. Po me qëfar ngjyrash? Me dy ngjyra super të vështira, nuk po bëjmë spoil tani. Nuk po të regojmë asgjë për momentin, jeni ju që vendosnit, na vini ne në një super sfit të vështirë që kur e tha Eva sot, po jo të bëjmë këto dy ngjyrat, sepse është sfit vërtet shumë sfit, e thash jo se nuk kemi ku t'i gjejmë ushimet atë lloj ngjyre. Që po doni të shikoni në vështirësi, komentoni edhe bëni like të video, nëse doni më shumë video të bukura në vazhdim, mos harroni të bëni një subscribe, falenderoj Evën që ishte këtu sot me mua. Ju uroj punë të mbarë nesër se është ditë e hënë, edhe bashkë do të shihemi në videon tjetër. Pafshim. Ti pafshim. Pafshim. O gocë, po përshëndetje njërë. Okay. Pafshim. Edhe njërë. Unë e thash. Okej. Pafshim.